Më brëmë rethorës 21.30 minuta, tre persona të mitur nga Tetova, dy të moshës 15 dhe njëri i moshës 16 vjeqare. Në prezencë të familjarve të tyre kanë denoncuar dhun të cilën në orën 18.30 minuta. Ndaj tyre kanë kryer 4 persona, gjithashtu të mitur nga Tetova. Në daljen nga një objekt hotelierik me lokacion në rrugën e i lindenit në Tetovë, ku më herët kanë qëndruar kanë tjenë fizikisht të sulmuar, ku njërin nga sulmuesit me thik i ka shkaktuar prerje në shpin njërit 15 vjeshare, ndërsa dukshëm të lënduar kanë qenë edhe dy persona tjerë, të cilët të diku më vonë, kanë kërkuar ndimje kësore në spitalin klinik të të tovës. Sulmuesit me njerë janë identifikuar dhe janë thirur në stacionin policor të të tovës, ku edhe punohet në zbardhjen e plot të rastit, njofton policia e të tovës. Djerë e thores 14.30 minuta në Gostivar në bulevardin Vëlezri Gjinoski, pjestar të policis nga sektori për pun të brendshmet e tof stacioni policori Gostivarit, duke marrë masa për ngritje në një veture me targat të shkupit, e cila ka qenë gabimisht e parkuar. Për një koto shkurëtër me veturën e tipit citrojen me targat të Gostivarit, në vendin e ndjarjas ka arritur 33 vjeçari me iniciale FFN nga Gostivari, i cili ka penguar ngritje në veturës në mënyrë që i njëti është sielur ashpër dhe agresif dhe i ka poshtruar pjestarët e policis, kurse në një moment ka tentuar që ta sulmoj fizikisht njërim prej tyre, por ka tjeni penguar në kjëllimin e ti. Personimi inicialet FF më njerë është arestuar në stacionin policor të Gostivarit, ku pas bardhje së plot të rastit do të pasoj edhe pa di adekuate, njofton policia e Gostivarit përmes një kumtese me shkrim.